Okej, do të kalem tani në komentimin e tri fotografive të ndryshme. Çfarë ndjesie ju jep kur e shihni secilën prej këtyre? Fotografit lidhen me aktualitetin dhe me ju që jeni në panel. Fotografinë e parë, Nexh, koment yt. 10 qershori, dita kombëtare e Kosovës. Ish dashur me kon, në fakt se zyrtarisht ditë kombëtare e Kosovës është 17 shkurti, ajo është dita kur presidentet e botës ja urojnë presidentit ose presidentes Kosovës. Por për mua dita më e rëndësishme në historinë e Kosovës është 10 qershori, për arsye të trefisht. Një që është dita e lidhjes së Prizrenit, lidhje sport Prizrenit natyrisht 1878, është dita kur është bërë zluta 1244 e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, kur Serbia ka kapitulu në Kosovë dhe ishte dashtë jetë dita e qlirimit të Kosovës, jo si që zyrtarisht që dita e qlirimit festohet para në Prishtinë, se sa në Skëndëraj, dhe nuk ka lidhje kjo me ditën kur janë tërhesh forcat e sërbe prej Kosovës, po kur është nënshkru kapitullimi, dhe kjo është 10 qershori. Edhe dita tjetër, po mendoj, këto dy dita, dhe më thënë 10 qershori 99, edhe 10 qershori 2007, janë ditët më të lumtura në jetën time. Krejt në regull, për po më komenton jashtë fotografisë, komentoma fotografinë. Pikisht me fotografinë. Në gjarjet po më komenton. Qëfar ndjesie kesh kur e shek këtë fotografi? Këtë pikisht këtë ndjesie jam duke të spjegu, që kjo është besoj për shumicën e njëzën të Kosovës, për jashtem tyre që kanë lindë më vonë, ose që kanë qenë te për dvogël, këto do t'jenë ditët më të lumëtër në jetën e tyre. Do më në skena më e lumëtër në jetën e gjdo shqiptarit Kosovës, pikrisht e shprej kjo fotografi. Thash që do më hënë dy ditët më të lumëtër ka qenë 10 qershori 99 dhe 10 qershori 2007, kur presidenti Bushtët enough is enough, Kosova do t'jetë e pavarër, dhe në unë e dua vëtëm t'ja përshkuj një skenë, me lejo, së është te për interesante. Kam qenë, kur jenë futë forcat e NATO-s në Prizren, në Morin, atë, ne kemi qenë një konferencë ndërkomtare në Budapest. Edhe, me qenë se CNN-i ka qitë live në gjarjet, jemi ndalë edhe në hollin e salës, i kemi për cilë drejt për drejt CNN-in. Aty ka pasër edhe pjesmas naturisht nga Serbia, profesor akademik e tjerë, po edhe nga gjithë Evropa. Dhe aty është një skenë, kur futën forcat e në, dhe në bas njerëzit kështu të zhveshur, të refugjat, që futën me njëherë në bas tankseve të Gjermane, futën në Kosovë. Edhe njëri nga këta bjelteri, e shef e vrejnë në të flamurin e Jugoslavis prej dritave të neonit, që ishte akoma në atë pikalimin kufitar. Dhaj përpishet me grusht me thy. Mirë po, ishte shumë, nuk arrin të dot me grusht me thy atë flamurin e Jugoslavis, dhe mori hoqë gjemperin, e vuri një guri atër, dhe këtë ka qenë live në CNN, vuri gurin edhe kështu dhe më thëndës gjati me atë e thej flamurin. Dhe në atë moment, naturisht për mund ka qenë momenti gëzimit më të madhë njët, të gjithë qëfar kanë qenë sërp në sal, profesora akademik, njërës të moshuar, kanë fillu me qajt edhe me mu largu prej salës. Edhe të gjithë tjerët kanë fillu me shiku, ka pas dhe sa që i kanë pa me, po më dojë edhe me ndjenin e dhimbjes, po për muha ka qenë... Pra në një salë të dy ekstremet. Në një salë të dy ekstremet, gëzimi maj madhë njëtë është gënjimi. Shkurt, kur e shek këtë fotografi? Këtë dhe shë me nda me publikun, se është vërtit? Tregim shumë interesant. Shkurt, kur e shek këtë fotografi? Unë, realisht, në kone luftës, kom qenë moshën 7-veqare. Edhe, realisht, ndoshta s'kom ditë mi përjetu gjonat, realisht, sikur tjerë që kanë qenë moshë matë madhe, po të pas parasysh Amerika është kraj djathë i jone, edhe falë Amerikës, du me thonë aso dhe gëzojmë,
lirin. Kështu që na si popull jemi shumë mirënjohëse dhe kemi përjetuar një gëzim shumë të madh që na ka dalë krah. Po kjo fotografi si po të duket kështu? Pesho që gjithë jënë tu e përjetuar një gëzim shumë të madh për arsye që Amerika na ka mbrojtë gjithëve. Kështu është tonë si Gjerman, po... Okay. A, Gjerman, e kërkoj si falje. Muho? Këtë foto do të kësha komentu me tri fjallë. Rëndqethje, gëzim edhe vaj. Okay. Dhe tëtë, këtu e kemi përjetu edhe në atë kohë, edhe sëtë kur për e shohë, sigurisht se përna në gjallë këtë emocione, shpesoj mos të ketë më askun të botë që ka në kanë duhet neve, e as neve më asë 10% shi asaj, shpesoj të vazhdojmë të kryojmë një shtetë edhe më të fortë, e ardhëmja tjetë më e mirë për tri tonë. Si e kujton ti atë periud, ku ishe? Unë isha në Gjermani, si ka filluar lufta, dhe tëtë kam shku në Gjermani, pas e kisha dhe tëtë isha edhe në pak në moshë tre, dikona akoma si kisha 18 vjeqë. Kam shku në Gjermani, kam pas vlazërët në Gjermani në Stuttgart, kam shku që ta ndjek i ëndrën time që ta vazhdoj e luajnë e futbolit, pas i këtu më veç më baruan gjithë shka. Atje kam qëndru dikon 3 vite, dhe vitin 2009 jam kësi për sëri, po këtu këtë foto e kemi po shpesh, sigurisht se ato tri fjallë ma përshkujnë më smiri këtë foto. Për më djetë shumë. Besa? Une në këtë periud kam qenë 10 vjeqë, edhe kam qenë refugjat në Macedoni. Nuk kam qenë Kosovë kur ka në ardhë, veç kur jam këtëj prej Macedonis, edhe i kom po u ka një ndjenë të për e mirë, edhe që po këthejna në shpe dhe jam di shumë e sigurët. Edhe sa e rishojt këto fotot ose që janë këto datat, gjithë mbojnë me kujtu që të ko, se nuk u kanë edhe shumë e letë edhe që e koa kur na kemi dalë në Macedoni. Edhe së shpresoj që nuk kanë me harua së tjertë kur ju për me majtë menë me jetu me një ndjenë të keqë ose negativitet, po ku jemi kanë edhe qyshjeme. Në për çka kemi kalu. Balon? Kjo foto, besoj që ju vetëm për mu, për gjithë shqiptartë, simbolizon mas pari pashen, edhe pse jenë tanket aty, po jenë tanket që kanë përzon një ushtri që me vite kanë bo dome në poplin shqiptarë, po ashtu shofë edhe poplin simboli pashes, pa mërësisht që pas nga pas kopa i pa dy gishtat, që gjithë moni e kemi pas... Kërë këtimi mujtë më ushprejnë, është ta me gojë, këna pas simbolin e dy gishta, simbolin e paches. Që që më përgjësi kjo foto është simboli paches, jo vëtëm për Kosovar, po për gjithë shqiptartë. Ku ishe ti atëherë, qëfar moshe? Në Shqipni, në Tiranë, kom qënë, me gjithë familjen, po. Më thonë... Atje kemi najtë, në ka ardhë okupatori serbë, me datën një prill në ka përzonë gjithëve, dy ushtarë, me ka i kalash, se unë kom jetu në banes, në atë ko, E mbajnë mend atë moment? Po, e mbajnë mend, po, se në kom qenë klasë 3, i bje 9 vjeqe, edhe në dy ushtarë me nga i kalash që kanë përzonë 4 hyret palati, dhe më thonë që kanë qenë me një palat 25 familje. Dy ushtarë kanë përzonë diku gati rrëth 100 familje. Në thëshën shkonë një Shqipni, shkonë një Shqipni, unë e mbajnë mend që në batë në thonë milion edhe 2 qelë banesës, unë e ka isha, nuk desha me dalë prej banesës, emocion shumë i keq nështa, po kjo foto është emocion i mirë për mu, edhe për gjithë shqiptartë. E mbajnë mend kur u këthyjet pas taj? Po, po, e mbajnë mend, mas pari është u këthy baba, u ardhe mi pa gjendin që a kemi ku mu këthy, a ja vlen ma ardhe, apo jo, apo më shku jashtë në Evropë, si kemi pas një ofert për më shku ofert. Kemi pas ofert nga familjarë për më shku në Suedime, e tu, e baba u këthy në Gjakov, e pa ambientin, du më dhonë që nuk kena kërëllit, nuk kena moment, kena ku mu u këthy, si më dhonë, kemi kun për më kry, edhe vendosëm më këthy familjarisht, fati mirë që u këthym. Oke. Deshe të thua është diçka më duket për ta përmbyllur, apo jo? Kalem fotografin tjetër. Valon, me ty të fillojmë. Plisi prap, nërma që është simbolizën shqiptar, për nuk e di pse edhe qiftelin për mashet për para. Nështë ta që edhe shumica e... E kemi pasur një emision tjetër, Qiftelin, sot e kemi veç Plisin. Po, mu për ma qëtë nash Plisi, Qiftelin. Nuk e di pse isho dyja bashk, në kuptohet është simboli shqiptarve, simboli folklorit,
në përgjithësi e shof simbol shqiptarve dhe simbolin e folklorin shqiptar me këtë foto, me plis. Okej, okay. Besa? Njëjtë dhona është simbol shqiptar edhe sajrë që e shoh edhe mu më kujtohen ato me qiftelia, taman. Po nuk të kujtohet dikush që mban plisin, sepse është rralluar, apo që ka mbajtur dikush. Po, rrallu shumë. Po ka, hala njerëz në përfshatra që e majnë plisin. Gjyshi jam e ka majtë regullisht plisin, deri sa ka vdekë. Do të kujtohet gjyshi me këtë po, rast. Po, edhe gjithë e ku marrën e plisin e tina e ku më qitë kokë teme. Mirë, mua? Po, sigurisht se kjo këthen, do të thotë në kohës, ma kujton gjyshin e dajve, sigurisht edhe normal që simbolizon shumë kjo plis. Tash më ka fillu pak të humbe, si që e përmendëm edhe ma përpara, po shpresoj mos të humbë kjo tradit, pasi unë mendoj që është tradit shqiptare, edhe sigurisht se me këtë simbolizuar shumë gjëra, po në që fse shenë i njëri me plesë, sigurisht se me njerë të këthen ku më ropa dhe ta simbolizuar një shqiptare. E imaginon sot veten me plesë? Po, edhe me pas një plesë. Veç, une, edhe më shkam veç frizurën e prishim, ostaj. Edhe një sen që do është ta me lidhë me qatë fotën tjetër edhe plisin. Po? Në kutë luftës, kur ka qenë, do me thonë kreti pa të njek plisat, se nuk kanë guxu as me mbajt. Edhe i pa të zavisu me do të zikë, shto. Okej. Okay. Ne gjipo qeshët se din për të mirë këtë skenë. Shkurta? Unë realisht pësho që... A gjenë frimzim do njëherë për pikturat tua? Unë kam plot piktura me veshe tradicionale, edhe kam pikturë cilën unë kanë pikturu një artes nga Shqipëria cilën e përshëndes shumë, i cilë është Savidin Stafa, që unë ka pikturu një piktur me plis. Shtu që unë e pëlqej shumë plisin edhe shumë si simbol komtar edhe i traditës kosovare. Bashkë shqiptare, do të thoja, po dalojnë, disa e kanë plisin, disa e shini aty, a i rafshi aty. Po, unë atë pjesën brapan, një asë loj plisi, do më thonë, e kam një loj pikture, cilën unë ka pikturu se vedini, jo në tradita pak edhe tanës Shqipnis. Nga ju? Që jëmë një shumë mirë, kur e kom mbajnë në bikok. Në fakt, plisi është një kapel tradicionale shqiptare, etnike, simbol etnik, edhe shpeshe përdorin si thunë simbol komtar, po në fakt veshje komtaren janë uniformat policisë, ushtrisë, nuk këtu janë veshje tradicionale, etnike, që kanë egzistu edhe para 500 vjetë, kërës kanë egzistu kombët. Kështu që, por pse ka përdorët kjo jargon si simbol komtar ose si veshje komtare në këtu në Kosovë, sidomos kjo rjedhë nga lufta e dytë botërore, kur atëhere zyrtarët që kanë ardhur për ndryshimin, ilimunim me jenë hapur shkollat Shqipë e tjerë, jenë përpjekur që ti ngjizin me idenë komtare edhe popullsinë thjeshtë, edhe të zëmë njerëz intelektual, të zëmë si Bedrigjina, që ka kryu shkollën në Tiranë dhe u ardhë ka hapë shkollën në Mitrovicë, që ajo... Në shtatë breza, më nuk kanë bajtë plisë, por se ka qenë qytetarë dhe natërishë qytetarë nuk kanë bajtur plisë. I kanë pasë ato beretat. Dhe kur, aji kur ka ardhë si drejtor shkollë aty, e ka vu plisin edhe tirqit për me i tërguhe njëzve që me i qu fëmit në shkollë, sepse tash është shteti ynë, është koha jonë, edhe mu identifiku me i mingjiz në idejnë komtare, të gjithë dhe prej aty edhe kështu kanë bërë në për shumë qytetet Kosovë. E kemë gjithë në një herë plisin ti, apo tash ka fundi nga pleçnia dhëtë? Jo, më kujtoj, babgjysh jem, do më në gjithë jetën, ka bajtur plis, në fakt të dy gjyshet e mi, edhe i babës edhe i nonës, dhe shpeshere kam vu, ja ku më marrë, kam qitë në kokë, dhe kjo ka qenë gjë ma normali për një për një. Po sot që nuk e bartin plisin, si e shek të humbjet traditës? Po, nuk është vetëm të këne që nuk më bëhë tradita. Tradita, në të zëmë edhe në Skoci që bëjnë, po mëndaj, ato fustanellat tradicionale, edhe ata kanë fillu për mëndaj më smejnë bëjtë, më veshë si gjithë evropian të tjerë. Kështë kjo nuk është në një gjë e të meshme, por mirë është që truat si relikt edhe në valë populore, në shfaqje, dhe më thonë të jeti praneshëm,
si një simbol I cili ma dje do duhet ishte për shumë të garda kombëtare e Kosovës, për shumë garda që... Ceremoniale. Ceremoniale, po. Do duhet të kishen plisin dhe tirë që të më hëndë si simbol të shtetit Kosovës, kur presin të zonë presidentet e vendeve të ndryshme, kryministrat në rastë... Kam përshtypjen është përdorur në një rast? Është përdorur, po vetëm fotografika që? Janë përdorur në fakt tirë që të zi, që edhe janë veshur, po mdoj, për I shqiptarë, po ma shumë për I sërbëve, sepse më starojmë që tirë që nuk janë veshë vetëm për I shqiptarëve, në të kalunë, janë veshë edhe prej të tjerëve, ma djedhen, dherë edhe në Kroaci janë përdorur, por ajo traditë e tyre ma herët kanë hjekë dorë nga ajo traditë, kurse ne... Pak ma vonë. Oke, fotografia e fundit. Besa. Oke, përsho se ma furën. E portokalta. E verda portokalia. E nasë nuk dim, a me vazhdu, a më nëllë. A më kjo është më ndalë. Nuk është me vazhdu, po të na nuk ndalët kërkësh. Po, të na nuk dima më në vazhdu. Do me thonë në shfridzojnë dhere sa vezet e kërkësh. Po, dhe se dima me shfridzurasin, apo më nëllë. Mu më ndodhë që kjo, për vetit, gjithmonë. Përveç si semafore dhe simbolika e portokalis është qështje që mund komentohet. Besa? Për komentoj si semafore, në. Do me thonë është në ngjyra që do është mu bo gati, mu nis, ose mu ndalë. Fakt që nuk e respektojnë kërkush gati hes. Si puna jene për shanë, dhe kush? Na e hera sone, nuk e kom respektu. Bile më kanë denu policia, dhe I kom thonë që u kanë portokal, dhe më ka thonë një u bo I ku, që një u portokal, dhe kështu që më ka spjegu që fakt është sanë edhe që e kom ditë, po nuk do isha me marë denimen. Që është në gjyrë që du është mundalë. Okej. Valon, me qenë se reaguve. Gjithmonë sartë më delë kjo në gjyra portokalë, duse e verdhë, që pëse më me thonë, gjithmonë e kësha amonale me vazhdu, po gjithë sese është edhe besej që nështë ta shenja ma rezikshme, një kosishtë, jetër s'pedi. Përveç që është në komunikacion një shpesh ndodhemi në gjyrën portokalli, ta bëjmë një veprim atë mos e bëjmë, dhe më thonë edhe... Kjo dhe shkjo është... Kjo është ajo pjesa... Asënej, asënej, që dhe vetë fakti që është në mes, është ashtë ka e kuqë, është e jeshtë... A mësë është edhe kjo Kosova jonë që shtu në portokalli që sa vjetë? O, asënej, asënej. Po, atë kështë se është... Medjë, komentit, pasaj vjetë. Po, në fakt, ne përgjithsisht jemi si populli ekstremeve. Ose të gjelbër, ose të kuqë. Ose të gjelbër, ose të kuqë, po shpesh herë jemi edhe në portokall, jemi të trullushëm dhe nuk e dim se qëfar dojme, ku dojme shkuë, mesim aty në mes, po mua më kujtojnë, unë e shpesh herë e kam shkel të kuqën, po jo në komunikacion, po në shtu në një jetë, në sielje. Kërë rezikut, dhe me tha. Po, sidomos aty, ku semafori është vendosë palidhje. Po më dojnë, sepse në jetë, shpesher I ke semaforat, po të vendosur jo në mënyrë të regull, të zomë. Po, unë kam kalu kufirin ilegalisht kom, po më dojnë. Vitet 90-a, për shkuar Shqipëri. Vitet 90-a, po më dojnë Shqipëri, Maqedoni, Kosovë e tjera. Dhe shpesh më bënin pyetjen po si një njëri shkollum, një profesor në universiteti, me bo me të vronë kufi, që ka thohë që ka lypaj që ka, po më dojë ka kalu kufirin ilegalisht. Po më dojë ajo ka qenë, do më thonë shkelje semaforit në të kuqe, por semafori ka qenë I vendosën palimisht. Po më dojë. Edhe këtu është në Mitrovicë, në një udhkryq, në udhkryqën kryesor, në qendër qytetit, semaforet nuk janë të rakorduam. Kështë për shembul, kur në udhkryqë kërë ndezet, kjo e gjelë për ta për njërën, ndezet edhe e gjelë për ta për tjetërin, edhe ose kuqja njëkosisht, edhe shpesh herë I sheti veturat, shoferat të e bunin një tjetë, e normal ti, sepse
për këto, kjo është në rregull, sepse semafori këtij po i tregon që është në rregull, po edhe aty semafori po. Ma koma është vërtet ky problem se vërtet alo ajo më prish. Ndodh kjo, deshta mund të bëj, mund ndodh që të hapën dyat, po njëra sigurisht do të jetë blink, do të të blink si blitz. Jo, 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 nuk janë dyat, të dyat janë ndezën për kur ndezet e gjelbërta për shkakun me kalu për këtë. Ai ke thirr kryetarin në telefon. Jo, vetëm është tani në televizor. Ata që janë për gjest tani në emision edhe e rregullojnë këtë problem, po okay. Po për mua që sharrohesh shpesh janë dalim natë, më qenë se ajo është pranë zyrës time aty. Edhe tu i shikue shoferat, tu i apo një një tjetë dhe heja e normal te. Ata që janë nga Mitrovica dhe po na shikojnë, do të na e verifikojnë këtë. Saj përket semaforit trafikut, sigurisht se tek ne nuk krym punë shumë. Pase ma mirë mi hek rejtë. Kje portokalta, edhe kemi hek shumicën, kemi... A është dikush prej lapit mërë këtu jo? I kemi bo me rejtha të ashtë. Ta shkemi rejtha ma shumë. Rësën. Kemi rejtha ma shumë që për tek ne, do të të për ne Kosovart, apo Shqiptarën për gjithësi, rejtë i krymë punë më shumë. Do të të aty po kemë rejtë, do të të e kej përparsinë edhe së mund të, kurse në semafora, kemi ato probleme edhe teknike, po edhe probleme tona që nuk i shpërfaqim si duhet. Do të të ngjyra portokalt është fillim ndalimi, apo fillim nisje, apo fillim starti, kurse tek ne portokalt është mjep gaz. Dhe të këtë kemi këtë problem, do të të mjef gazë o munis, ose mos mund dollë edhe me vazhdu. Kështu që semafori është gjëja më e mirë që i ka ndodhë trafikut, po tek ne do të të është veç ka shkon në zero, pasi rrethat do të të po e zavendësojnë, do shta për ne mënyra më e mirë është rrethi që po e shosim Prishtinë, ne jetojmë Prishtinë dhe po e shosim Prishtinë është po thuj se semafori duke u hekë krisisht. Ok, shkurta? Rësoll, unë jam respektuse ndaj semaforav gjithmonë, për arsye që s'kam qef gjithmonë mi riziku tjertë, unë më bo shkaktare, edhe gjithmonë i respektoj. Kështu që këtu në foto semafori po shitë me ngjyrën e verdhë, edhe realisht në momentin që shof këtë ngjyrë nuk i jepi definicion vetës për me vazhdu ose për mund dalë, deri del një ngjyrë definitive kuqe ose e verdhë. Kështu që nuk me pa ndjenjen për me vazhdo se mundal, e pres dhe rritë siguron atë ngjyra për me vazhdo se mundal. Mirë, edhe unë e pres, mirë, po kur e pres hasi në dy vështërsi, në qovë se jam me bashkëshorët, në thotë gjithë semaforat në zonë. Unë e trafikur kur... Po e ndalë gjithë semaforat, edhe dyta kur e presu në të verdhën dikush prej mrapa, ma përnë, ty, kështë, jepi, mos u ndalë. Por e vërteta është që java e kaluar ishte të mërshme me aksidente, pra ndaj, ta shfrydzojmë të rasë që të bëjmë apel kënë kujdes. Për shkak të kësajna, dhe shkojnë mirë me kujtu në vjërës që e këna mësu semaforin. E mbanë mend? Po. Ani na kujto. Nuk më kujtu o tama në renditja që shukon. Ska lidhje. Veqë për ngjyrën e verdh, duka në që është taj syri verdh, që në rrugë ndryqon. Oke. Që është taj syri ku që në rrugë ndryqon, ajë të thotë ndalo, ti në vend që ndronë. Do me thamë për të kruqën, ta në thamë për të verdhën, që është ajë syri verdhë, edhe njejtë u kanë do me thonë, edhe të thotë më bo gati, ndalo, ndalo dhe më bo gati. Edhe që është ajë syri gjelbërt, me njërë për si bari, të thotë bo gati, ta një i pari, më duke. Oke, kujtove, shumë. Cilën klasë ka qenë jo, nuk e kemi pasne. Nuk e kemi pasne këto. S'kemi pas semafora.